Shumë e vërtet, për me u bë pak një kohë, nëse e shkurt, që pauzova, po kur erë puna me orë tash në skena, petë e fata, ta thash, adin, ma në fund fillaj gjithë shka. Më falim deri të një herë për ftesën. Gjithmonë. Unë jam shumë i knaqën që ju kom bashku shpisë e Klan Kosovës, dhe shpresoj që do të bëjmë gjërat bukrat, mira, për shikusit dhe për gjithë ata që kanë qef me na pa neve. Murime dhe për emisionet tjera. Unë do të filloj prap me aventurën tem, me vizitu qytetet tona shqiptare, ku do që janë. Rrugëve do të vitë martën, ora 22, vejtë mbramjes. Besoj që atër kajtë pushojnë, edhe janë gati, ashtë të tamën me mblevë familjen edhe me këqyrë këtë emision. Është emision Arktus, është edukativ, social. Social, është vlog style, është okay. Është qysh është jeta e përditshme. E jona. E jona, po pa komplekse. E kom fillu në Maqedoni tash. Okej, okay, do të thotë e ke përfunduar një pjesë Shqipnisë. Po, e kam përfundu qytetet e Kosovës, Shqipërisë, edhe thash të vazhdoj edhe në Maqedoni. Sepse i kemi shqiptarët aty, i kemi qytetet aty. Sigurisht, është edhe pak ma shumë edhe të banushme me shqiptarët se sa disa prej qyteteve tona. Pa i po, valla. E vërtet, e vërtet. Drejtë me thonë po. Po, qka vrejta në tashtë Maqedoni është, diçka që në për këto treva tona sukon, është ai kompleksiteti i kamerës. Aty ishë pak ma... E kishin privatësinë e tyre, gjo që në kuptoj plotësisht,